Unë jam Isabela dhe kam një tregim të pabesueshëm për të ndarë me ju. Muajin e kaluar ndodhi diçka e çuditshme, ndërsa po haja darkë në shtëpinë e vjegrës sime. Për ndonjë arsye të panjohur shpesh ndihesha keq pas fakteve atje, gjë që ndezi dyshimet e mia. Pastaj në një moment kurreshtjeje, e ndërova në mënyrë të fshehtë pjatën time me atë të burrit tim. Ngjarjet që pasuan më pas ishin asgjë më pak se të çuditshme. Gjithmonë ndihesha keq kur gatuante vjegra ime. Pastaj ndërova pjatat me burrin tim. Kisha vënë re një shqetësim në stomak për një kohë para se të veproja më në fund. Zakonisht duheshin rreth një orë para se të më kapnin ngërçet, por dhimbja ishte ndryshe nga çdo gjë që kisha përjetuar ndonjëherë. Dhe për ndonjë arsye të çuditshme, simptomat gjithmonë fillonin menjëherë pasi haja në shtëpinë e vjegrës sime. Kur i tregova burrit tim Lukasit për këtë, ai nuk e kuptoi lidhjen. Fundja, ai ishte gjithashtu prezent në shtëpinë e nënës së tij. Ne hanim të njëjtin ushqim, merrnim të njëjtin ajër dhe ai nuk sëmurej kur për ndonjë arsye. Duhet të ketë qenë një ndryshore që na mungonte. Mos ishte vjegra ime duke bërë diçka qëllimisht, vetë mendimi që kjo grua po më bënte qëllimisht keq më bënte të më rrotullohej koka. Gjithmonë kisha pasur një marrëdhënie të mirë me të, kështu që nuk mund të mendoja asnjë arsye pse ajo do të bënte një gjë të tillë. Por thjesht doja ta zbuloja. Kjo është arsyeja pse pas shumë diskutimeve të pasgjidhura me Lukasin, vendosëm të ktheheshim tek e dashura ime vjehër atë javë. Stomaku im ishte i qetë përpara se të hynim në shtëpinë e saj, kështu që ishte një piknisje e mirë. Arritëm pak para kohës së darkës dhe vjehra ime na ftoi në shtëpinë e saj plot dashuri si gjithmonë. Por kur darka ishte pothuajse gati, vura re që nëna e Lukasit donte të shërbente pjatat në kuzhinë. Kuzhina ishte pas një dere të mbyllur, kështu që do të ishte mjaftueshëm privatësi që ajo të fuste diçka në ushqimin tim. Për fat të mirë vura re në kohë, kështu që pak para se të merrte lugën e para hyra në kuzhinë. E pash Sofin, ky ishte emri i saj. Ta fuste lugën përsëri në tenxhere të madhe kur më pa të hyja. A e ndalova unë planin e saj djallëzor? Gjithsesi, pasi hyra në kuzhinë i kërkova Sofis nëse mund t'i shërbenim ushqimet së bashku në tryezën e ngrënies, duke e bërë në të njëjtin stil familjar. Ky gjest ishte sigurisht i qëllimshëm, megjithatë Sofia nuk dukej se kishte ndonjë problem, sepse ajo lëshoi lugën dhe pranoi menjëherë. Më kërkoi të mbaja tenxheren, ndërsa ajo rregullonte tavolinën për shërbimin. Gjithçka dukej në rregull deri në atë moment. Tham një lutje dhe ajo na shërbeu të gjithëve në tryez dhe unë e vëzhgoja çdo lëvizje të saj si një shqiponjë. Gjithçka dukej normale. Sofia hodhi nga e njëjta tenxhere për të gjithë dhe nuk bëri asnjë lëvizje të dyshimt gjatë darkës. Ndoshta po imagjinoja gjithçka. Ishte mendimi që më kaloi në kokë pas kafshatës së fundit. Ushqimi ishte i shijshëm, kështu që e falenderuam Sofin për darkën dhe u nisëm për në shtëpi. Por pastaj pothuajse saktësisht një orë pas darkës, dhimbja filloi përsëri. Këtë herë ngërçet më torturuan edhe më shumë. Si ishte e mundur kjo? A duhej të kishte bërë diçka me mua? Por nuk e kuptoja se çfarë ishte. Duhej ta dija, kështu që e thira menjëherë Sofin, duke fshehur dhimbjen gjatë bisedës sonë. I kërkova nëse mund të shkonin përsëri të nesërmen. Ajo tingëllonte e kënaqur me kërkesën time dhe madje më tha se çfarë do të gatuante. Sofia ishte emocionuar, por unë isha në një mision. Të nesërmen pothuajse gjithçka shkoi në të njëjtën mënyrë. Hangrëm sërish në stilin familjar, por këtë herë gjërat do të ishin ndryshe. Pikërisht, para se pirunët tanë të prekeshin me ushqimin, e shpërqendrova Lukasin dhe Sofin. Përdora një justifikim të kot për një zogë në dritare. Për fatin tim, të dy u përkulën përpara dhe pan, dhe pikërisht atëherë ndërova në heshtje pjatat me bashkëshortin tim dhe veprova sikur asgjë nuk kishte ndodhur. Hëngrëm darkën dhe unë vëzhgova sjelljen e saj nga afër. Lukas dukej plotësisht mirë gjatë darkës, por kjo ndryshoi tërësisht në rrugën për në shtëpi. Filloi me një rënkim të lehtë, por ai zë i papritur u përshkallëzua shpejt, madje duke e detyruar Lukasin të ndalte makinën në anë të rrugës. Më kërkoi të merrja timonin se trupi i tij po e lëndonte aq shumë. Pasi u ndalëm plotësisht në anë të rrugës,
Ai më tregoi atë që tashmë i kisha fiksuar. Tha se stomaku i tij dukej sikur po e sulmonte nga brenda, dhe kjo e konfirmoi këtë. Sofia po përpiqej të më helmonte. Si, nuk e dija, por kjo dhimbje nuk ishte aksident. Sa po arritëm në shtëpi e dija saktësisht çfarë të bëja. Tashmë isha njohur me dhimbjen e Lukasit, pasi dikur isha unë ajo që e merrja bekimin e darkës së Sofis. Mbushja një vaskë me ujë të ngrohtë, i dhash Lukasit disa qetësues dhe së bashku pritëm për disa orë. Më në fund dhimbja u zbut dhe ishte ai momenti kur ja tregova të gjitha. I tregova Lukasit për ndryshimet e mia rreth ushqimit që përgatiste nëna e tij. I thash gjithashtu se i kisha planifikuar darkën e dytë me qëllim dhe se në mënyrë të fshehtë kisha ndëruar pjatat. Lukas mbeti i tronditur dhe donte të tinte më shumë. Por kur i thash se i kisha parë Sofin të merrte nga e njëjta tenxhere për të gjithë, e kuptuam që duhej të kërkonim faktorë të tjerë. U bë heshtje për disa minuta, ndërsa të dy përpiqeshim të kuptonim diçka. Dhe pastaj më ra një ide. Janë pjatat, bërtita, duke harruar krytësisht që Lukas ishte vetëm pak hapa larg meje. Ushqimi është plotësisht i njëjtë, por nëna jote më jep gjithmonë të njëjtën pjatë çdo herë. Ja shpjegova Lukasit, ai fërkoi veshët duke treguar se e kisha bërtitur shumë fort, por pasi u qetësua, më pa me një shikim plot pikpyetje. Pse do ta bënte ajo një gjë të tillë? Më pyeti Lukasi. Nuk mund t'i jepja bashkëshortit tim një përgjigje të kënaqshme, të paktën jo ende, por e dija se diçka nuk shkonte. Duhej të shkonim menjëherë në shtëpinë e Sofias. Brenda 15 minutash qëndronim përpara derës së saj. I vjera ime hapi derën dhe sapo e bëri këtë nuk humba kohë. E pyeta për pjatat dhe faktin që gjithmonë më shërbente me të njëjtën. Tashmë e dija përgjigjen, por përsëri u befasova kur e ndëgjova prej saj. Po, tha Sofia. Ajo tha se ishte thjesht një zakon i vjetër, diçka për nderimin e mysafirit më të veçantë me pjatën më të bukur të shërbimit. Për një moment dyshimi im u fashit paksa. Unë ndjeva e vlerësuar nga vjehra ime, por me njëherë u përmenda dhe i kërkova të shihja kompletin e pjatave. Sofia shkoi në dhomën e ndenjes me 6 pjata të grumbulluara. I vendosi mbi tavolinë. Të gjitha kishin ilustrime me ngjyra të ndryshme. Sipër dhe unë i inspektova të gjitha. Cila është ajo që ma jep gjithmonë mua? E pyeta. Sofia tregoi nga jeshilja, kështu që e mora atë në dorë. Më dukej si një pjatë e zakonshme në fillim, ndaj e dija që nuk do të merrja një përgjigje aty për aty. I kërkova Sofis nëse mund ta merrja pjatën me vete. Nuk ja shpjegova arsyen në ato moment. Ende dyshoje se Sofia po më helmonte, kështu që të zbuloja synimin tim do të kishte qenë budallallëk. Për fat Sofia pranoi dhe më lejoi ta merrja pjatën pa shumë pyetje. Në shtëpi kërkova në internet për përgjigje, pjata kishte një numër serial të cilin e shkruajte në disa faqe të ndryshme. Mrekullisht mora një përputhje në kërkimin e dytë. O zot, thash me vete, kjo është prodhuar në vitin 1824. Ishte vetëm viti i prodhimit, por më dukej i rëndësishëm, dhe ajo ndjesie brendshme do të rezultonte saktë më vonë. Ajo që dija me siguri ishte se më duhej ndihmë, dhe e dija saktësisht ku ta gjeja atë. Kisha një mike që punonte në një muze lokal dhe nëse ndonjëherë mund të më ndihmonte me antikitetit, ajo ishte personi i duhur. Pasi arrita në muze, shoqja ime inspektoi pjatën dhe menjëherë bëri disa zbulime interesante. Kjo është një gjetje e rrallë, tha ajo. Më pyeti se ku i kisha marrë këtë pjatë dhe unë i shpjegova që ishte në pronësitë e nënës së Lukasit. Ajo ndëgjoi me vëmendje dhe pastaj tha diçka që më shokoi. Mos më thuaj që ke ngrënë nga kjo. Ato ishin fjalët e saj të sakta. Mënyra se si e tha më bëri të tërhiqem mbrapa për një moment. I thash se po, kisha ngrënë dhe më pas gjithçka u bë e qartë. I shpjegova që kjo ishte një nga 6 pjesët që kishte vjehra ime dhe të gjitha ishin me ngjyra të ndryshme dhe unë kisha ngrënë nga ajo jeshilja. Pas kësaj shoqja ime më uli dhe u përpoq të më shpjegonte sa më mirë që të mundej se sa me fat isha. Para vitit 1850, krimi i bojës së gjelbër nga materiale natyrale ishte pothuajse i pamundur. Materiale për ngjyra të tjera mund të gjendeshin lehtësisht,
por për të bërë ngjyrën e gjelbër duheshin përdorur kimikate të rrezikshme dhe gjëra të tjera të dëmshme. Kjo metodë u ndalua më vonë kur u zhvillua mënyra e re për prodhimin e ngjyrave. Kështu pas vitit 1850 ngjyra e gjelbër në enët e kuzhinës nuk përbënte më rrezik, por pjata ime ishte nga viti 1824 që e bënte atë shumë helmuese. Askush nuk duhej të hante prej saj. Kjo pjatë duhej të përdorej vetëm për ekspozim, jo për konsum ushqimi. Mund të them me plot goje që ky zbulim më dha të dridhura. A e dinte nëna ime e ligjshme për këtë fakt? A po përpiqej ajo me qëllim të më helmonte? Me hira pyetje më vëshuan në mendje dhe kishte vetëm një mënyrë për t'u përgjigjur atyre. Duhej ta përballja Sofin me këtë zbulim. Pasi i thash lamtumir shoqës sime, mora pjatën dhe u nisa me makinë drejt shtëpisë së Sofisë, sa më shpejt që ishte e mundur. E thira zilën e derës dhe e pash në fytyrë armiken time të mundshme. Ja paraqita në nësime të ligjshme, pjatën dhe faktet, dhe për habin time Sofia u trondit po aq sa unë. Si erdhi ky komplet pjatash në duart e tua? E pyeta. Dhe ajo pyetje hapi një tjetër kuti misteresh. Mistere me përgjigje që ishin edhe më të errta se sa pjata e gjelbër përpara meje. Sofia tha që ky komplet ishte pjesë e trashëgimis nga jati. Pas vdekjes së tij, para disa vitesh, në fillim kjo kishte kuptim. Kompleti me pjata ishte ndoshta një trashëgimi familjare e kaluar brez pas brezi. Por kur e pyeta Sofin më thellë për këtë, ajo tha që nuk i kishte parë kur këto qeramika gjatë kohës që kishte jetuar me tatin. Ato thjesht ishin shfaqur në derën e saj si nga hiçi. Si nga hiçi, çfarë do të thuash? E pyeta. Sofia nuk kuptoi që ajo tashmë kishte marrë gjithçka nga testamenti i tatit, por kompleti i pjatave nuk ishte përmendur fare. Ai komplet mbriti një muaj më vonë, thjesht u shfaq në derën e saj me një kuti të madhe kartoni, dhe kutia me qeramikat erdhi me një shënim. Shënimi sipas saj vinte nga noteri, të paktën kështu kishte menduar Sofia. Në atë moment Sofia shkoi në dhomën tjetër dhe u kthye me një copë të vogël letre. Fillova ta lexoja dhe më ra goja për dhe. Më fal që harrova pjesën speciale të testamentit. Ky komplet qeramike është shumë i veçantë për mua dhe dua që ti ta kesh, sidomos pjatën e gjelbër e kam shumë për zemër. Ha prej saj në raste të veçanta. Me dashuri, Babi. Me njohuritë që kisha fituar, kjo më tingëlloi tepër e dyshimt. Siguriati kishte dashur t'i shtonte helmin jetës së Sofisë. E dija që duhej të thërisja noterin e Sofisë për të zbuluar më shumë, dhe ky ishte veprimi i duhur, sepse noteri nuk dinte asgjë për një komplet qeramike. Ai tha se një gjë e tillë nuk ishte përmendur kurrë në testament. Ai kishte shpërndar gjithçka që i përkiste babait të Sofisë, dhe njihte çdo sent që ishte përfshirë në testament, dhe kompleti i qeramikës nuk ishte mes tyre. Po Sofia kishte marrë çdo sent të fundit nga trashëgimi e tatit, ndryshe nga dy fëmijët e tjerë të tij, të cilët nuk kishin marrë asgjë. Pse nuk morën asgjë? E pyeta Sofin. Ajo më përgjigj se ata e kishin braktisur tatin në një shtëpi pleqësh. Nuk kishin treguar asnjë interes për të dhe kur ai vdiq, i la gjithçka vetëm Sofies në testament. Kur nëna ime e ligjshme tha këto fjalë, historia mori një tjetër kthes. Por unë po filloja ta kuptoja ku po shkonte kjo punë. Si reagim thira policin për të parë nëse dyshimi ishte i saktë. Sofia dhe unë folëm me policin bashk, duke u shpjeguar gjithçka që kishte ndodhur dhe duke u treguar pjatën e gjelbër nga e cila kisha ngrënë. Fatmirësisht ata e morën çështjen shumë seriozisht dhe u ofruan të ndihmonin menjëherë. Pas kësaj nuk na desh shumë kohë për të zbuluar të vërtetën e plotë rreth këtij kompleti qeramike. Përballë shtëpisë së Sofisë ndodhej një shtyllë ndriçimi dhe në atë shtyllë ishte vendosur një kamera sigurie e lagjes disa vite më parë. Sofia dhe policia e dinin për ekzistencën e saj, por fatmirësisht jo të gjithë e dinin. Ne e quam në stacionin e policisë ku ndodhej pamja filmike. Sofia nuk ishte shumë e mirë me teknologjinë, ndaj isha unë ajo që lejova të kontrolloja pamjet. Sofia më qëndronte pranë teksa unë kërkoja pamjet nga ditët për rreth momentit kur u shfaq kompleti i qeramikës. Nuk na u desh shumë që të zbulonim kush e kishte bërë veprën, sepse pas rreth një ore kërkimi Sofia tregoi me gisht. Pam dy njerëz që po afroheshin te dera e shtëpisë së saj. Ata mbanin një kuti të madhe ngjyrë kafe. Pamjet nuk kishin zë.
andaj nuk mund të dëgjonim çfarë thoshim, por nuk kishte nevojë për fjalë, sepse imazhet flisnin vetë. Njëri prej tyre hapi kutinë dhe nxori njërin prej pjatave për një kontroll të fundit, ndërsa tjetri, djaloshi, shikoi drejt e në kamerën e sigurisë. I njoh, bërtiti Sofia. E shpresoja që ti njihte. Dhe ajo që tha, më pas më vërtetoi dyshimin. Sofia tregoi dy njerëz dhe tha se ata ishin vëllezërit e saj. A është kështu? E pyeta. Po, nuk i kam parë ata për vite me radhë, tha Sofia, ende duke mos e pranuar plotësisht atë që po shihte në pamje. Por unë e dija tashmë se çfarë po ndodhte, dhe policia lokale dukej se ishte në të njëjtën linjë mendimi me mua. I tregova atyre çfarë kisha parë në pamjet filmike dhe ata menjëherë filluan të sillnin të dy vëllezërit për t'i marrë në pyetje. Ishte një moment i paharrueshëm kur ata u kapën dhe pas një interrogarje të shpejtë dhe pa shumë mundim, ata pranuan gjithçka. Dy vëllezërit ishin të etur për të marrë pjesën e tyre të pasurisë dhe ishin të zemëruar që Sofia kishte marrë gjithçka. Ata nuk kishin asnjë kujdes për baban e tyre, prandaj vendosën të përdorin planin e tyre të ligë. Ata kishin bler pjatat në një ankant online me dieni për helmin e merkurit dhe bojën e gjelbër. Kishin planifikuar ta helmonin Sofin ngadalë, duke i thënë se baba i saj e kishte lënë të hante nga pjata e gjelbër, por ata nuk e kishin parashikuar që Sofia do t'i jepte atë pjatë gjithmonë mysafirëve të nderuar, dhe kështu në këtë rast isha unë. Ishte nder për Sofin që më kishte menduar kështu, por me të mërshmja ishte se sa mizore kishin qenë vëllezërit e saj. Policia tha që pasi ata u kapën do të përballeshin me akuza për tentativë vrasjeje. Më pas, analiza e pjatës u dërgua në një laborator për të vlerësuar nivelin e merkurit. Ata e konfirmuan se unë isha me fatë që i kisha shpëtuar, pasi i kisha shpëtuar pasojat e helmit, edhe pse isha më e re dhe më vitale se Sofia, e cila e kishte shfaqur më shumë dhe mund të kishte pasur pasojat të rënda. Pasi ndihmova Sofin të shpëtonte jetën e saj, kjo ngjarje e bëri lidhjen tonë edhe më të afërt. Kur vëllezërit e Sofies u arrestuan dhe u quan pas hekurave, unë e mora Sofian dhe kërkova ndjesë për çdo dyshim që kam pasur ndaj saj. Ne shkatruan pjatën që kishte helmin, kështu që askush nuk mund ta përdorte më atë. Vëllezërit e Sofias u burgosën për tentativë vrasjeje dhe lidhja jonë u bë edhe më e fortë pas kësaj ngjarjeje. Unë e dua Sofin me gjithë zemër dhe kjo histori çmendëse e ka bërë dashurinë time për të edhe më të madhe. Cilat ishin reagimet tuaja gjatë këtij tregimi? A mendoni se është e mundur që dikush të arrijë deri në këtë pikë për pasuri? A ka ndodhur diçka e ngjashme në jetën tuaj? Lini mendimet dhe pyetjet tuaja në komentin më poshtë. Ju faleminderit.